Përshëndetje, ne jemi prej surpriza familjare. Kjo surpriz është për juve, ka në shkruar dhe një letër. Non e mira non, ti sot po feston ditëlindjen dhe ne nuk jemi pranë teje. Të festojmë së bashku e të përshëndetim. Por me mendje e me zemër jemi aty, duke të uruar edhe shumë vite të bumë të raplan nesh. Edhe një pa dëmbesat të dojnë dhe të urojnë gjitha të mira të bukur. Ti e nona jonë e fort, që nuk ndodhe asnjëherë. Dhe kështu të fort, si që tani, dëshirojmë të shohim edhe shumë vite të tjera. Pa shëndet non, dhe gëzof shumë vite pra nesh. Me pa mundësi të jemi prezent, ta urojmë ditëlindjen nga lartë, djali Rasimi dhe vajzat Violeta dhe Shkëndija. Dhe një pa të mbesat që janë në grupe. Të duam shumë. Zofë në shumë.